Kostadina nga lungjëria i duhet çdo ditë të kujdeset për 120 krerë të imta. Këtë zanat ai thot se mësoi nga jati, në pamundësi për të bërë një punë tjetër, zgjodhi të ndiqte traditën. E kemi të trashëgim ka plaku im që kur ka qenë i vogël fëmijë me bakti ka qenë të tyre, pastaj në kooperativë, na mosha 40 sa vjeç. Në pamundësi për të bërë punë tjetër, mbajtëm baktit. Ka qenë tërkohë në lungjëria, ka bakti plot. Me bakti, me këto rojnë, me bujqësi. Ngrim pa u këdhe, ngrim sa i regulojmë, sa i bëjmë, se tani dhe në kanë pjellë, o ti mandim ti. Po vështirë është. Dimri njerë është shumë vështirë. Do të blesh bazë ushqimore, gjithë ushqesh, jo misër, jo jonjë. Prej disa vitesh ka arritur të jetë përfituesi subvencioneve. Merë një subvencion nga shteti? Marim. Po këtë vit keni aplikuar? Dhe këtë vit morëm më gjismat në dhanë, nuk e di gjismat thanë dhjetor. Blegtoria është një punë që sjell fitim ekonomik, ndaj blegtori u bën thirrje të rinjve që t'i kthejnë sytë drejt këtij zanati. Po mirë është të rinj të punojnë në këtë punë, mos i ikin jashtë. Dhe këtu ka fitim. Zona e lungjërisë njihet për traditën e mbarështimit të bagëtive, kjo për shkak të kushteve të përshtatshme fal terrenit malor dhe klimës së moderuar.